Kur e pyetën profetin, çfarë e dërgon njeriu në xhenet? Tha taqwallah, devotshmëria, wa husnul khuluq, sjellja e mirë dhe morali. Sjellja me etik, dhe sjellja e bukur, dhe sjellja e moralshme. Ai që është me edukat, ai që është i moralshëm, ai që është i sjellshëm arrit gradën atij që gjithë ditën agjiron dhe gjithë natën falet. Apo më e rënda në peshore, ditën e gjykimit, nga më të rënda të vepra që njeriu do kënaqet pa mas kur ti shikoj, është morali dhe sjellja e mirë. Bashkë me shahadetin dhe la ilaha illallah, edhe madhërimi që i bëhet sundusit madh gjithësisë.